Do të mbetemi tek zgjedhjet parlamentare dhe lokale që u zhvilluan në Serbi të dielën në datën 17 dhjetor, të cilat u fituan nga partia Aleksandar Vuçiç, partia përparimtare serbe. Të paktën sipas informacioneve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka fituar mbi 46% të votave, që përkthehet rreth 130 deputet në Parlamentin serb, që ka në total 250 deputet. Unë do të kem në lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment nga Beogradi deputetin e partisë në opozitë zajedno, zotin Djodje Miketiç. Zoti Miketiç, përshëndetje. Faleminderit që jeni në A2 CNN për të zhvilluar këtë intervistë së bashku. Fillimisht, çfarë rezultati arriti partia që ju përfaqësoni në zgjedhjet e së dielës? Hello and big hello from Belgrade to the whole Albania. It's a hard question, because here we don't have actually free elections. I can say what the numbers are according to the results that we have. So our coalition, Serbia Against Violence, have something around 24-25% on the Republic level, but in Belgrade it's more around 35%, which is the best result we had in really recent years. Ky ishte rezultati më i mirë që ne kemi marrë në zgjedhjet e fundit, kemi marrë rreth 35% si opozitë në zgjedhjet e fundit në Serbi. Dakord. Thatë pak më herët zoti Miketiç që është e vështirë për të përcaktuar pasi zgjedhjet nuk ishin të lira. Është ky një shqetësim që ka shprehur dhe OSBE, e cila ka thënë se ka patur parregullsi. Çfarë pretendimesh keni ju? Well, as you know, we always had some irregularities from time to time. Gjithmonë kemi disa parregullsi, disa herë më shumë, disa herë më pak. Sometimes it's less, depends on who is in a ruling chair at the moment. But now we have a complete, let's say, stolen elections. We have stolen democracy. Kurse tani ne kemi zgjedhje të vjedhura, demokraci të vjedhur. For example, Belgrade, where was the njerëz nga pjesë të tjera të Serbisë erdhën në Beograd dhe votuan. When they do not live. People from Bosnia and votuan atje ku nuk jetojnë. Njerëz nga Bosnia e Hercegovina në numra të mëdhenj organizuan organizuar nga regjimi erdhën në Beograd për të marrë pjesë në zgjedhje. For example, we have a minister of police from Republic of Srpska, from Bosnia and Herzegovina. Për shembull, kemi ministrin e policisë nga Bosnia e Hercegovina që erdhi në Serbi dhe votoi në Beograd. So we have a lot of these footages, we have a lot of these examples. Kemi shumë pamje filmike, kemi shumë shembuj të manipulimit. Këto ishin zgjedhje të manipuluara. Dhe kjo është diçka që partia ime filloi të zbulonte një muaj më parë. Kur folën për ta votues që nuk ekzistonin, të regjistruar në Serbi, veçanërisht në Beograd. The police and our administration, our institution entered this election campaign. Administrata, policia morën pjesë këto zgjedhje si palë për Aleksandar Vuçiç. In Belgrade. I cannot say much about percentage because I'm not sure. Mund të flas shumë për përqindjet, por se nuk jam i sigurt, por do të them për 40-50.000 njerëz që kanë votuar në Beograd në mënyrë të palishme. Is also in other municipalities in Serbia. For example, in Serbia we have të njëjtë që kanë ndodhur në bashkitë e tjera në Serbi. But there are only 60 local elections. And people from the areas where there were not local elections were moved to the areas where there were. Nga një zonë në zgjedhjet lokale janë dërguar në një zonë tjetër për të votuar. Kjo është diçka që ky regjim bëri për të mbijetuar dhe për të qëndruar në pushtet. Kishit këto informacione dhe gjatë fushatës, kishit indicje, i kishit bërë ato publike? Yes, of course. I personally have one
one case that somebody registered to my apartment, which doesn't live Personalisht kisha një there. rast ku dikush ishte regjistruar në apartamentin tim, It was a që public sikur jetonte aty. with the Prime Minister Ana Brnabić, and she said that I was lying. Then I brought proof, and then this Dhe ja topic thashtë dhe kryeministja speak Brnabić thasun in po the media, gënjeja se s'kisha prova. and then everybody starts talking about this. We call them phantom voters. The voters that don't Dhe live më pas të actually gjithë on filluan the- të flisnin për këta votues. They are registered Të there rem. illegally without Ata janë regjistruar në owners of palishme, apartment knowing pa that zotëruar they are apartamente. registered. So this is really unbelievable. Gjatë fushatës elektorale. Only Kjo for ishte e supporters in pabesueshme. Serbia, media, civil society, opposition, but also to the observers from European Union and Council of Europe who had Kjo ishte very papranueshme për të hard words gjithashtu për about Bashkimin the Evropian dhe election fraud ndërkombëtarët, that helped, that që tashmë happened kanë prova për manipulimin e Tashmë zgjedhjeve. ju po zhvilloni protesta. I keni nisur ato. Çfarë konkretisht kërkoni të arrini, zoti Miketiç? Aleksandar Vučić I fitoi zgjedhjet. we are Ju asking pretendoni for që janë të vjedhura, por çfarë do të arrini? results, cancelling of the all Ne duam anulimin e rezultateve të zgjedhjeve që u mbajtë të dielën. People are angry. People Njerëzit janë të doesn't want zëmëruar, to live in this dictatorship. nuk duan të jetojnë në Because këtë diktaturë, sepse këtu our institutions are working against our democracy. institucionet tona punojnë kundër demokracisë. Part we ever had in this influence of our institutions against their own people. Kjo është periudha më e keqe që kemi patur ndonjëherë për institucionet tona kundër demokracisë. Pra kërkesat tona janë anullimi I të gjitha rezultateve të zgjedhjeve, zgjedhjeve parlamentare, zgjedhjeve lokale, in all the municipalities that were në held. rajonin e Vojvodinës dhe në të gjitha bashkitë ku Today, mbajtën. I think it just started. The protest, another protest, so every day Dhe at sot 6 do të p.m. nisë have a protest një here protesta ka in nisur në front orën of 6, our çdo institutions ditë that were ka një supposed protestë në to orën 6. count the vote. We have Në mënyrë që protests, ti të many regojmë të people gjitha. gather there, and with the help, I Mbajnë think, from protesta, the kemi shumë njerëz që na bashkohen. OEPS and other institutions, European institutions, I think we will succeed in our demands. Dhe ne Çfarë do të besoj se do të arrijmë qëllimeve tona. Çfarë do të thotë për Serbinë, për serbët, një tjetër fitore e Aleksandar Vučić, qëndrimi I tij në pushtet? E kanë fjalën për politikën brenda dhe jashtë. This is not a victory. He Nuk actually është stole fitore. Ai I volli zgjedhjet. Ai I volli The only fitoren. one who congratulated on the elections I were vetmi që uroi për zgjedhjet Budapest, Moscow, ishin Banja Luka, and Budapesti, Ankara. Moska So dhe nobody Ankaraja. actually still recognize these elections. Askush nuk e uroi për këto zgjedhje, sepse këto nuk ishin zgjedhje. My previous words were regarding the election day, but let me tell you that Mr. Vučić, who is Ajo the që më thash I përkisë running ditës së these zgjedhjeve. elections, was on the TV Por with national më mirë që frequencies, them I që think zoti Vučić 47 times in 45 days. ishte rreth 47 herë në 45 ditë në televizor gjatë fushatës. None of the opposition, Asnjë opozitar, pro-democratic EU opposition, were asnjë opozitar invited pro-europian nuk ftohej në media on the campaigning on the other televisions with national frequencies. So we gjatë didn't have fushatës. any Në distributions. So this is like a Ne nuk regular kishim thing. that bulim we have. mediatik. We have fight against this media blackness and media Dhe- controlling by Vučić regime. That's what we Ne fight on a luftuam daily level. kundër But when the këtij elections kontrollit të come, medias nga regjimi Vučić. it was the worst situation ever. And then Kur erdhën afterwards, zgjedhjet ishte situata më e keqe we have ndonjëherë. these many frauds that Dhe people who patëm doesn't këtë live in the manipulim cities come kaq të from another madh. countries. Ku njerëz vinin nga vende jashtë Serbisë për votuar në qytetet Zoti Miketić, serbe. më So lejoni he is afraid of losing Belgrade that much that he committed this. Vučić është ka frikë se humbet Beogradin. Now evident Ai to sa the European bëri këtë whole world. manipulim kaq të madh të zgjedhjeve. Më lejoni të bëj edhe një pyetje tjetër për te zgjedhjeve. Ka një shqetësim të vazhdueshëm në Kosovë, zoti Miketić, se mund të përsëritet I njëjti skenar si ai I Banjskës.
Edhe kreu I NATO-s Stoltenberg në fjalimin vjetor ka folur sot për siguri në Kosovë. Cili është opinioni juaj lidhur me këtë shqetësim? I really hope that nothing alike would ever happen again. Shpresoj shumë që mos ndodhi asgjë e tillë asnjëherë Any part of our region. I really hope and our në asnjë party pjesë të rajonit ton. advocated that we need dialogue. We need dialogue. Palejon ka thënë se ne na duhet dialogu. Na duhet 2 vjet më parë. I mean, Serbia's and Kosovo society and Pristina-Belgrade dialogue can be improved, so we can start. Kemi propozuar mënyra se si mund të përmirësojë dialogu midis Kosovës dhe Serbisë. To start living first side by side and then really together, to travel together. Kemi propozuar se si mund të jetojnë të dy palët bashkë, të udhtojnë bashkë. Especially in Kosovo, njerëzit në Kosovë. We really need as fast as possible to find this solution. Na duhet sa më shpejt të jetë mundur regjim të zgjidhje paqësore dhe dialogu. Dhe mendoj që problemi për Kosovës, problemi në Kosovë është e gjithë rajonit. Unë ju falenderoj shumë për intervistën për kohën që na dedikuat në këtë intervistë në A2 CNN. Faleminderit.